Prokuroria e përgjithshme kërkoi 4 vite burg për ish gjyqtaren e gjykatës së lartë Majlinda Andrea, e cila akuzohet për korrupsion në lidhje me një vendim për njohje në një prone prej 40 hektarësh në Butrint. Gjatë konkluzioneve përfundimtare, prokurori i çështjes Alben Kraja kërkoi që gjyqtares së pezulluar tashmë të higjet edhe e drejta për 5 vite në ushtrimin e funksioneve publike. Ndërkohë për bashkëshortin e saj, Odise Andrea, prokuroria kërkoi dënimin me 5 vjet burg, si dhe heqjen e të drejtës për ushtrim të detyrave publike për 5 vjet. Për të akuzuarit e tjerë, akuza kërkoi 4 vjet burg për Petraq Dashin, 2 vite burg për Ilia Çabirin dhe 1 vit burg për Eleni Linon. Në përfundim të seancës, Odise Andrea nuk pranoi të komentonte kërkesën e prokurorit. Çka kishte parashikuar gjykata ata i tha. Komentash që normalisht nuk ka lidhje me veprën penale. Sipas hetimit, Petraq Dashi ka ndërmjetësuar me bashkëshortin e gjyqtares, Odise Andrea, në lidhje me njohjen dhe kthimin e një sipërfaqe të madhe toke. Pasi ka nënshkruar një kontratë fiktive për uazimin e 50.000 eurove, Dashi dorëzoi shumën e parave bashkëshortit të gjyqtares në një lokal në Tiranë. Pa kohë më parë, akuza kërkoi edhe konfiskimin e shumës, duke pretenduar se i është marrë si rushfet çiftit Andrea.